A don me fitu një iPhone 17 Air falas? Fillimisht po ju kallzoj pak për specifikat. Ky është iPhone-i ma i holl i prodhum ndonjëherë me 5.64 mm trashësi. Është shumë i lehtë, e ka një kamerë 48 megapiksel që ka super kualitet, po ashtu edhe e ka ekranin ma ndriçum edhe për jashtë dhe ka ngjyra fantastike. Rregullat e lojës janë me i pas follow faqen e Shënjestrës dhe multifon.bazel official në Instagram, me i bo tag tre shok në koment në këtë video në Instagram dhe loja zgjat prej 1 deri më 10 dhjetor, kur do të bëhet përzgjedhja e fituesit me random comment picker. Hajde, komentoni, garoni edhe shpresoj që fitoni. Shënjestër.net.